Հարաշտուրդ պյությա, շպեշ էլ երզիտ կան դինգի կոգը, կան նրվոզը, կան դեպրիսյոն, կան անգտ, կան պրոբլեմը, պսիկոլոջիկը, ձը ծիլատ մունտ էին տվողը, որ ne, nëse nuk marim masa me vetën tonë, ato mund të kalojnë në probleme më të mëdha psikologjike. Gjdo smundje, qoftë ajo trupore dhe mendore, i ka shërimin e saj. Prandaj, kur Musa alayhiselam e pyeti Zotin, i tha, o Zot, më shëro, të lutë më shëro. Zotin i tha, i u drejtua që të drejtohet tek mjekët. Prandaj, mjekët janë ata studiusit që kanë mësuar për smundjet e njerëzve. Dhe kur nisë muri, shkon të mjeku, atëherë Zoti është ja shipa, shërues i sëmundjes tënde. Prandaj, mos hamenni se një hajmali, një rukje, apo një leximi i Kuranit, juve do t'ju shërojë. Sidomos, kur leximi i Kuranit lexohet në gjuhën arabe, e ju nuk e kuptoni, do me thënë një nësaj, ajo mund të bëjë qërregullime psiqike tek ju, për shkak iluzioneve, se kinë se unë e kam gjinë, kinë se unë kam seire. Jo, i nderuar, nëse të dhem dhëmbi, shkoni te stomatologu, nëse të dhem zemra, shkoni te kardiologu, nëse ke probleme mendore, psiqike, shkoni te psikologët, sepse ata do t'ju zgjedhin juve me ndihmën e Zotit.